Flamuri ushtrisë lirimtare të Kosovës valvitej kudo në fshatin Marin të Skënderajt. Ky simbol i shpalosur edhe në shtëpinë e Hysni Gucatit mblodhi në familjen e tij shumë përkrahës dhe bashkëluftëtar të kreu të OVL-UÇK-s. Në pritje të fillimit të seancës, emocionet janë të pashmangshme, por jo edhe shpresa se lirimi i Gucatit dhe Haradinajt mund të ndodhë. Ne si familje sigurisht jemi shumë të emocionuar, por jemi edhe optimist që kësaj here drejtësia do ta marrë vendimin e duhur dhe të gjithë së bashku do të kthehen me fafësinë e tyre. Ndjenja patriotike në këtë shtëpi vjen bashkë me lindjen. Koha e fillimit të seancës po afrohej dhe të gjithë po futeshin brenda. Të mdhenjë e të vegjël po presnin fillimin e gjykimit. Emocionet janë të mëdha. Fokusi ishte tek televizori, por pikërisht në atë moment ndodhi diçka që askush nuk e priste. Energjia elektrike ndalet. Për shkak të emocioneve të familjarëve, mediave ju kërkua që të presin jashtë. Aty kishte familjar të Gucatit që seancën po e ndiqnin në çdo formë. Seanca nuk vonoi shumë. Heshtja që kaploi familjen Gucati la të kuptohet që edhe vendimi i gjykatës ishte i padëshirueshëm. 4 vjet të gjysmë u shqiptuan dënim ndaj tij. Kjo nervozoi fort bashkëluftëtarin e tij Nazif Gucatin. Po kjo gjykatër në bashkëpunim me Serbinë, vend që më merë me kriminellë serbat, këtë e dim që kanë bo, merët me neve njerës që e këna mbrojt progën e shpisë që s'këna posë ku shkujmë për të këtujt. Në dhimbje e nervoz me vendimin, ishte edhe djali agjës e Gucatit, Avdiu. Vendimi është skandaloz, vendim jo i duhur, vendim që nuk e këna mendu që dëndon, se nuk ka qenë fajtuar as Hisniu, as Nasimi, as të gjithë tjerë po. Kena kriminel që silën rrugve shumë, sërb, po kjo drejtësia për momentin evropiane. Mysafirët që kishin ardhur për të festuar për lirimin e Gucatit u larguan nga aty pa fjalë. Edhe zyrat e OVL-UÇK-s në Skënderaj mbetën të zbrasta. As policinë tonë se kanë lënë me bëhetim, as kanë lënë policinë tonë me marrë dokumentat, as kanë lënë policinë tonë me miru objektin si më smrapu të dërkur dokumenta, të vetë po kalëzën që ata vetë i kanë prunë. Të pa fjalë e të paknaqur ishin edhe qytetarët të Skënderajt. Vallohi, vendim shumë i ashpër. Për mendimin tam shumë i ashpër është vendim. Edhe, a kanë thonë gjarë, dhëtë me rarë në krye, këtë ju kanë rarë në krye. Por banorët të Skënderajt shpresojnë se dënimi për Gucatin dhe Haradinajn do të ullet pas ankesave të mbrojtjes.